Do të vijmë te pak momente më parë, ul në aeroportin e Kuksit fluturimi i parë, avioni që ishte nisur nga Londra, ul fillimisht në Rina, se më pas në aeroportin e Kuksit. Ndjekim disa momente deklaratën e ministres e infrastrukturës Belinda Balluku. Nga Italia, nga Greqia dhe kudo tjetër, ata vinë në vend dhe gjenerojnë të ardhura. Dikush sepse do blej diçka më shumë, dikush sepse do shkojë të qëndrojë në një hotel, dikush sepse do përdori një restorant. Ai restorant, fruta perimet, ndoshta i merr nga divjaka. Atje ku do të filloj të paguaj për të marrë më shumë, sepse kam më shumë klient. Divjaka mund të blej pajisje nga Elbasani. Dhe kështu me radh një ekonomi zinxhire e tregut e cila nxitet thjesht dhe vetëm nga një pasager që zbriti këtu në Kukës. Aeroportet janë frym zhvillimi, janë vatra zhvillimi, siç janë autostradat, portet, apo gjithçka tjetër që ne sot ndërtojmë dhe zhvillojmë. Unë do të isha t'ja lija fjallën kryeministrit, i cili e ka pasur rëndër këta aeroport dhe që sot e realizoj. Shumë falem dhe e gjithve. Për shëndet e gjithve. Spari do doja një vullnetar, kush del vullnetar të viktu? Një. Në një dorë, hajde ti këtu të qurin vogël, hajde. Hajde. Më prek mu, më prek. Jam real apo jam 3D? Real. Dekord, unë jam real. Sa po kam pasur knajsin e jarëzakonshme të zbres nga një avion real, në këtë aeroport real, me një grup njerëzish real, të cilët kisha shumë kohë që prisja t'i takoje, se ma kanë lexu librin e shtëpis me më shumë pasion se sa gjithë tjerët, sa herë flitshe për aeroportin e Kuksit. Din çdo faqe të librit të shtëpisë time. I takova atje dhe do t'ju flas për tre prej tyre. Njëri i quaj Edi Rama dhe ishte me PD-n. Jo real. Ajda ishte real, jo 3D me PD-n. Emrin e gjatë kishte Eduard, po i thrisin e Drama. Edhe ishte i Partisë Demokratike. Edhe i thash, "Hamë vllaj, si more mundimin ta hash këtë rrën të vish me aeroplan 3D të shkojmë në një aeroport 3D. Vallaj tha, nuk kam që të them, tha, nuk e kisha besu, tha, po ta shofin, tha, deri në fund, tha, apo e ma lafin. Ma tha në ajer, i thash ta shi, i thash dy rruka. O bashkë do ikim botën tjetër, i thash edhe stok, zdo morim vesh e majta sa majtë lafin. O, unë do my loving vesh, një nga dyja. Ta shovim dhe. Shumë i qetë, shovim. Tjetri ishte më interesant, ishte kuptohet. Demokrat, ishte vesh dhe me blu. Tha, jo, jo, tha, majtë lafin dhe. Majtë lafin dhe. Për i thashen, po, qa ishte gjitha i mosbesim? Ne demokratët, tha, kemi i gjodha. Ne, tha, po, nuk e pam, nuk e besojnë. Thash me vete, po si ka mundësi, po këta u shalun rena 30 vjetë nga ata që u dheqin dhe prap, po nuk e pam, nuk e besojnë. Kurse i treti, ishte më interesant, më tha mure, tha ka në i vend për patronazhist, tha ke partia socialiste, se unë tha si jam të u këtë mo. Tani, sot është vërtet një ditë fantastike për Kuksin, për Shqipërinë, për Kosovën, për të gjithë Shqiptarinë, për hirë të vërtetës. Dhe në radhë parë, unë dua
t'jap një shpjegim, sepse kam parë që shumë njerëz pyesin çfarë ky emër Zayed, pse quhet kështu aeroporti. Ky aeroport quhet Zayed Flatra dhe Veriut, sepse ky nuk është thjesht një aeroport i ri. Ky aeroport është njëkohësisht edhe një vend kujtese. Dhe godina e këtij aeroporti është njëkohësisht edhe një tempull i kujtesës së kësaj toke, të kësaj zone, por edhe të këtij komuniteti të madh shqiptarësh nga Prishtina në Tiranë dhe kudo ku jetojnë shqiptarët. Sepse pikërisht në këtë zonë u ngrit edhe kampi i madh i atyre që u shpërngulën nga shtëpit me dhunë, viktimat së pastrimit etnik dhe u dyndën drejt Shqipërisë, ku Kuksi ishte stacioni më i popullur. Dhe në atë kohë këtu erdhën shumë njerëz nga e gjithë bota. Por midis tyre erdhi edhe dikush që sot është princi i kurorës së Emiratet Bashkuara, Muhammed bin Zayed, i cili është i biri i një prej burrave më të urtë që ka njohur kjo botë,